Bismillahirrahmanirrahim. Falenderoj Haxhir Reis Efendiun që sot ka nda kohë dhe gjendet bashkë me kolegët e ti nga Bashkësia Islame Maqedonisë Veriut Tuniselin e Bashkësisë Islame të Kosovës dhe e lutem Zotin që të gjithë këta t'i gradojmë me të mirat e ti. Sigurisht që ne jemi dy bashkësi islame këtu, mi po marë përgjësisht jemi një në atë konotacion, nga se puna jonë, përgjësia jonë, avancimi i çështjeve tonë që kanë të bëjnë me fen tonë, që kanë të bëjnë me atë dheun tonë, që kanë të bëjnë me një të menduar të përbashkët shqiptar islam, neve na lidhë me zvete, na qelikos me zvete, si gjithherë. Ndaj këto dy bashkësi, por jo vetëm, por edhe bashkësia islame Shqipërisë, por edhe bashkësia islame në Maltëzi, do të jenë bashkësi të cilat duhet të koordinojnë punën edhe më shumë, ta kenë një forum të përbashkët të cilat do të marrin përgjegjësi që ju takojnë bashkësive për të quar para proceset që kanë të bëjnë me fen tonë, me edukimin e brezit të ri në aspektin fetar, dashurin ndaj dheut, respektin ndaj familjes, ndaj njëri tjetrit dhe arsimimit edhe më të madhë e më të gjërë të brezit që vjenë. Sigurisht, ajo që neve nga ka brengozë dhe nga brengozë edhe gjatë këti takimi është shpërngulja apo migrimi jashtë, në veçanti i të rinjëve tanë, që ne edhe njëherë bëjmë apel së bashku që të mos emigruat në këto masa që duke emigruar, nga se vendet ku na ka fali madhi Zot, kanë resurset të bëllshme që t'i ofrojnë një rinjë son dhe të ke një siguri edhe ekonomike të shëndosh e të mirë edhe në vendet tona. Besoj dhe duhet të besoj në këte, se do të nalet deri diku kjo emigrim ka që madhë dhe mirëqenia sociale dhe të gjendet në këto hapsira ku na ka kriju i madhi Zot. Edhe njëherë ju falënderoj.